Epitafi i Glavenicës, një ikone që ndisur me fill të art, që zbërthehet nga ana figurative në 27 vepra të reja, i fton dëshamirësit e artit në një udhëtim drejt shpirtërores e mistikës, me qëllim ruajtjen e traditës etnografike. Ka nisur nga pëlhura, pastaj është vizatuar, më pas qëndisja dhe më pas mbërthimi në Telajo. Në të gjithë ekspozitën është e arta, përveç disa nga cmimeve të vogla, që i kemi dhe në sfond, të cilat janë motive të marra nga fusha e epitafit. Epitafi artistes Egla Mema, her propozon figurën qëndrore të Krishtit të vdekur, e her hyn nimtësisht në simbolikat të tjera, pa ju shmangur tradicionales me tendencën për t'i dhënë një frym bashkohore punimeve. Në fillimet e mia të shëndisjes, familjarve ju dukej diçka tepër e zakonshme, zbërtheva një objekt që është i trashëgimis ton kulturore. Ekspozita është një tribut ndaj vlerave etnografike, po sa vlerësohet qëndisja në Shqipëri? Në Shqipëri qëndisja nuk është se vlerësojnë shumë si art. Punimet e Eglës flasin për mes ngjyrash, për të mos arruar të shkuarën e ndritur, e për të ecur drejt artmes magji plote.